Nëse mund të përmbledhej në një fjali, qeverisja Edi Ramës, por për qeverisjen Edi Ramës mund të thuaj që Edi Rama është shërbëtor ndaj krimit dhe gangster ndaj qytetarëve të pambrojtur dhe të pamundur. Edi Rama erdhi në pushtet nëpërmjet projektit politik të bashkëpunimit me krimin dhe sjellja e tij gjatë qeverisjes dhe gjatë qëndrimit në pushtet është përblimi i krimit me prona, me asede publike, me emërime në administratën e lartë deri në deputet, kryetar bashkie, apo drejtor të rëndësishëm të gjithë bashkëpunëtorëve të krimit të organizuar apo të personave me rekorde të të mërshme kriminale. Prej vitesh, Partia Demokratike ka denoncuar me emër dhe me mbiemër gjithë strukturën dhe infrastrukturën kriminale në Shqipëri, ashtu si që kemi denoncuar edhe lidhjet e qeverisë apo të eksponentëve më të lartë të rilindjes me bandat më famkeqe në vënd. Edi Rama në funksion të krimit dhe përletësuar bandat kriminale vendosi ministra përfaqësues të krimit, vendosi deputet si të propozuar nga bandat kriminale në Shqipëri. Sot Edi Rama është i rrethuar dhe për fat të keq gjithçka ne kemi deklaruar po faktohet nga strukturat më të specializuara dhe nga institucionet më prestigjioze ndërkombëtare. Shqipëria është ndërruar në vend tranziti në rritje për kokainën dhe heroinën, që komandohet gjërësisht nga element të krimit të organizuar. Evidentohet ndërtimi laboratorëve të përpunimit të kokainës dhe të heroinës në Shqipërinë qendrore dhe veriore, thuaj në raportin e Departamentit Amerikan të Shtetit. Grupet mafioze italiane, shqiptarët dhe bandat e jashtëligjshme janë lojtarët kryesorë të krimit në kontinentin evropian. Aktualisht, krimi organizuar përbën rrezikun më të lartë për sigurinë e brendshme të Bashkimit Evropian, deklaroi dje Europol, duke e veçuar krimin organizuar shqiptar dhe mafian shqiptare si rrezik për stabilitetin e Bashkimit Evropian. Prej këtij tregusi të lartë nivelit të kriminalitetit me mbështetje shtetërore në Shqipëri, për fat të keq, Parlamenti Hollandez votoi propozimin për rikthimin e vizave për qytetarët shqiptarë. Për shkak të projektit politik të Edi Ramës, qytetarëve shqiptarë po ju rrezikohet lëvizja lirë. Për shkak bashkëpunimit me krimin, Shqipëria ka 6 vite që jo vetëm që nuk bën hapa para për integrimin në Bashkimin Evropian, por po bën hapa pas në rrugën drejt BE. Gjendja reale e kriminalitetit e krijuar për shkak të bashkëpunimit të krimit me qeverinë po ja unxhin faqen shqiptarëve, të cilët nuk e meritojnë që për interesa kriminale të një grushti njerëzish dhe të qeverisë të shihen si delja e zeze e Evropës. Në Shqipëri mbretëron krimi organizuar, vendi glon nga tritolet, zjarrvënjet, grabitjet e armatosura, droga sheshit, vrasjet e tipit mafios apo rëmbimet pa autor rriten çdo ditë. Por ama dhe qeveria e tij bën gangsterin me të pamundurit, dhuron protestuesit, flak nga banesat qytetar të pamundur dhe godet për turbin e ti gra dhe fmi. Politika e Ramës është kërbaç për qytetarët dhe lëpirje për krimin. Shifrat të tmerrshme të nxjerra nga gjykatat tregojnë se shteti i Ramës dënon brenda 2 vitesh 2156 familjarë në total, 2148 të rritur dhe 8 të mitur vetëm në 2 vite. Dhe vetëm në shërbimin e provës, Edi Rama ka ndëshkuar apo ka dënuar me vendim gjykate 2156 familjarë. Mijëra të tjerë janë dënuar për suvatime oborrash apo për ndërtime stallash në përfshatrat e Shqipërisë. Por po të shohësh dhe të analizosh po vendimet e gjykatave, nuk ka asnjë grup të strukturuar kriminal të dënuar. Përkundrazi, ka vetëm bandit të cilët lirohen për të përdorur politikisht më pas në zgjedhje nga Edi Rama. Ne garantojmë qytetarët shqiptarë që do t'i japim fund shtetit personal të Ramës dhe bandave të tij. Ne do të çmontojmë grupet kriminale dhe do ta bëjmë Shqipërinë, do ta kthejmë Shqipërinë në vendin e sundimit ligjit, vend ku mbizotron shteti ligjor, ku dënohen banditët dhe kriminalët dhe garantohen qytetarët e thjeshtë. Ne do ta rikthejmë në detyrë policinë e marrë peng nga Edi Rama dhe shefat e tij. Faleminderit.